Ju përshëndes miq të MCN dhe MCN 24, jemi drejt për së drejtë nga stadiumi i Vorës, aty ku skuadra vendase pret sot Korabi në ndeshjen e vlefshme për javën e 27 kategorisë së parë. Dy skuadra të cilat si objektiv minimal këtë sezon kanë sigurimin e zonës e play-offit. Janë dy skuadra që janë ndërtuar mirë këtë vit, janë dy skuadra që siç e thash edhe në komunikimin e pak më parshëm në skanën e kampionatit, janë dy kocka të forta për çdo rival, çdo kundërshtar që kanë pasur përballë këtë sezon. Do të kërkojnë me patjetër të rikthehen tek fitoria të dyja ekipet sot. E çojmë se si do të jetë paraqitja e tyre. Ja ta luan port për skuadrën e Vorës, ndërkohë Shani, Pedro Gajo e Imami do të luajnë treshën në prapa vijës. NDP e Meta nga krahët, Jakupi e Avdiu plotësojnë katërshën e mesit fushës. Sajdi Thana luan pas Jasmina Boshta e Fatmir Prengaj në skemën 3-4-1-2. Zgjedhja e trajnerit Endri Zjarri vjen në plan të parë së bashku me asistentet e tij Isli Hidi e të tjerë ndihmës të skuadrës së Vorës, një skuadër me organik të plotë dhe sa i përket stafit. Në anën tjetër, trajneri Shpend Kumbar që ka përzgjedhur Qyrani në port, luan Kasaj e Geci nga krahët, Xhafa e Sina në qendër të mbrojtjes, Mziu Tërshalla e Enir Marku në mesin e fushës, Marko e Sheu nga krahët, ndërkohë që Marko Van Basten Çema do të jetë në majën e sulmit. Trajneri Shpend Kumbar që në plan të parë bëhet gjithçka gati për startin e kësaj sfide, ndërkohë që Xhulo Agolli në plan të parë do të vendosë drejtësi me ndihmën e tij Aurel Topi e Endri Mehmetaj, ndërkohë që Besmir Lesaj është përzgjedhur si arbitër i katërt i kësaj sfide. Korabi me fanellën bardhë dhe kuqe, ndërkohë që Vora luan në të djathtë të ekranit me fanellën tradicionale atë blu. Pritet konfirmimi nga dy asistentët sa i përket rregullsisë së rjetës në të dyja portat për të marrë më pas konfirmimin të dy portierëve që janë të gatshëm dhe për të startuar këtë sfidë. Shohim në të djathtë të ekranit, porta në të djathtë të ekranit ndoshta ka disa hapësira të vogla. E për këtë arsye do duhet të shkojë një punonjës i klubit për të kontrolluar gjithçka në mënyrë që të mos ketë asnjë surprizë, le të themi, gjatë zhvillimit të ndeshjes. E me një herë, Boshta shpërndan topin tek shokët e skuadrës për të bërë disa pasime e për të mbajtur muskujt në tensionin e nevojshëm. Një sfidë në temperatura që nuk janë as pak normale për kohën, një sfidë në temperatura të larta, atmosferike, dhe shoqëruar kjo edhe me terrenin, le të themi, artificial, ndoshta e shton artificialisht akoma më tepër edhe nxehtësinë, le të themi, të lojtarëve gjatë zhvillimit të ndeshjes. Momentalisht është 25 gradë Celsius temperatura, një temperaturë që nuk është as pak e zakont për këtë periudhë. Megjithatë, temperatura të tilla të larta nuk bëhen as pak problem për futbolistë që janë mësuar të luajnë në gjitha llojet e terreneve dhe të kushteve të motit. Tani më, me sa duket është gjithçka gati. Asistentët kanë dhënë konfirmimin e tyre, portierët gjithashtu, edhe porta është gati. Raboshta luan topin e parë. Nis sfida me rreth 7 minuta vones nga, le të themi, ora standard që ishte përcaktuar për të startuar këtë sfidë, ora 14:00. 3-4-1-2 skema e përzgjedhur nga trajneri Endri Zjarri për skuadrën e Vorës, ndërkohë që në anën tjetër përgjigjet me një 4-3-3 të pastër trajneri Kumbarçe. Nis me kontrollin lojës nga skuadra Vorës, Pedro Gajo fton metën në krahun e majt. Prenga shërbehet akoma përpara, është i shpejt Prenga me topin në këmbë. Avdiu nuk ka hapësira, me njëherë ngjeshur skuadra e Korabit provon të mbyllë krejtësisht çdo hapësirë. Imami luan edhe njëherë me Prengën, tani më në qendër e gjen hapësirën, provon të kombinojë me shokët e skuadrës.
Rabushta është ndoshta i vetëm mes shumë fanellave bardhë kuqe. Avdiu edhe një herë çon topin tek Ntepe në krahun e djathtë. Kthehet topi pas shumë pas tek portieri Jata Pedro Gajo. Edhe një herë portieri i detyruar të luajë me këmbë, shohim presingun që bën Korabi, por del mjaftmir nga zona portieri, madje saktësisht gjen prengën. Hasaj nga pas shkakton të faull. ...45 pikë në vendin e 4, skuadra e Vorës, ndërkohë që Korabi ndjek në vendin e 6 në kuotën e 37 pikëve. Dy barazime rradhëzi për Korabi në ndeshjet e fundit, transferta ndaj Apolinis dhe ajo ndeshje ndaj skuadrës së Flamurtarit, ndërkohë që për Vorën, Bureli në transfert, Kastrioti në këtë stadium, si dhe Lushnja në transfert, kanë qënë në tre umbjet rradhës i të ndeshjet e fundit. Tabaku. Minuta e tretë, blokon Eni Imami. Provon të niset në këtë kundër sulmë, skuadra e Vorës. Prenga niset në krahun e maq, shumë i shpejtë është mbrina të top Prenga. Qojmë. Topi drejt qendrës, Rabushta e devijon, largohet topi. Edhe njëherë, mundësia për prengën në hyret zonës. Kërkon të gjej atë tentativë për të goditur. Edhe njëherë, topi tek Rabushta. E krijon hapësirën Rabushta me të majtën, transversa, i mon golin, TP Gjuan bllokohet. Pret portieri, çfarë starti i ndeshjes, Avernol Qyrani, hero. Por pak çastë më parë ishte transversa që erdhi në ndihmë. Çfarë starti. Vetëm minuta e tretë e ndeshjes, dy shanse perfekte për skuadrën e Vorës. E ishte shtylla transversale ajo që i mohoi golin. Krye gola shënuesi të kësaj skuadre, Jasmin Rabushtës, autori 14 goleve, 33 vjeçari, u theq më së miri repartin e sulmit. Geci detyruar të kthej pasat të top. Sina. Kanë kujdes gjithsesi të dyja skuadrat në momentin e pasimeve, kërkojnë në çdo moment që të jenë të sigurt, sidomos me topat horizontale, po me topat të kthyer, pa u futur as pak në aventur. Sigurisht, kjo si pasojë e cilësive që kanë në repartin avancuar të dyja këto skuadra, si Korabi ashtu edhe Vora. Mziu ka pësuar këtë faull, po e ruan të topin e she që a i komunikon me shokët e skuadrës, sepse po pris televizion e shokëve të ti për të krijuar një koridor prasimi e për të shkarkuar topin, me gjitha nuk i gjeti, por me eksperiencë që ka, arriti të ruaj topin e për të fituar të faull për të dalë nga jo zonë. Qyrani luan me këmbë saktësisht. Hasaj këthen pas. Koma më brava të këportieri. Imami sakt me kokë. Kërkë një faull. Cimi ti. Kënë më regullë, në këtë që shojmë të mundësi, fillimisht nuk devjoj sa duhet Rabushta nuk u lërgohë, si që duhet topi, prenga insistoj, edhe njërë topi të krye sulmues të kësaj skuadre, krye gole që nuhe si majta e ti, e devjuar, edhe nga Qyrani, ndalet në transvers,
një shans i pastër i Arçënimi. Ja ta, largon topin me forcë. Henry Marku. Sina. Të dyja skuadrat në gjysmë në fushën e vorës. Kapiteni Mziu. Provon të diagonale, por të sakt në vendosje kujtarit të skuadrës së vorës. Brenga, nuk mund të mbërrija të topë, më i forë, se që duhet pasimi për të. Dhe këtë shojmë edhe trajnerin zjarri që mundohet të korrigjojmë, në rrëtë sulmues të skuadrës. Getsi. Mziu. Luan mirë me linjëve, kapiteni Mziu e bën këtë si pasojë e vetë eksperiencës që ka. Marku provon në të duhet shpejtësia me metën, por ky i fundit i ka shkaktuar faull numrit 9 të skuadrës së Korabit. Shohim edhe një herë. Byris Kastrioti, Flamurtarja Polonia, Luzi Bureli, Vora, Tomori Besa, si dhe Elbasani, Lushnja do tjetë në mbrëmje. Këto janë sfidat e kësaj jave të kategorisë së parë. Kanë nisur me skanë në kampionat, dita e sotme në vigjilje të këtyre sfidave, e ndërkohë do të mbyllet edhe në mbrëmje me pasqyrimin e super sfidës që do të luhet në Elbasan Arena. Topi për la Boshtë largohet në momentin e fundit. Goditja e parë nga këndi. Ajo rëshqitje e Sina, si oj që mundësin e goditjes sulmuesit të Vorës. Shohim dhe njerë vertikalizimi i Prengës. Merë përgëzimet e shokëve të skuadrës. Kostimi mirë dhe qëtës dytë dhe vjojt disi topi për tal nga zona, për edhe njerë topi në kanë vorakët dhe vjojnë në sulmi në tepe. Kjo diagonale e ti në kërkim të Raboshtës, por shumë thëllësi. Përbohet këtë topi gjatë për qemën, me gjitha të shte Jakupi sakt me kokë. Pedro Gajo, Imami, Meta, Prenga, janë të dy. Meta del drejt të fundores, topi drejt qëndrës, i letë lërgohet në dy kohë, por pastrojt zona, thjesht për të eqëm mundësi në goditjes për Raboshtën. Imami, në banë aty Vorën. Jakupi, gjerë Raboshtën. Shani, të diagonale, e sakt tek Prengaj. Provon të dribloj, topi për Metën, drejt fundores, mbyllet mirë, por jo, e ka këthyre drejt qendrës. TP pret, mjaft mirë, Avernol Qyrani. Provoj, kansori djallë të skuadrës Vorës, tokazime të goditje. Mucija është në anën tjetër, por neutralizon gjithë shka, arbërja ta. Meta. Prenga. Avdiu. Shumë i fortë i pasim, nuk mund të mbaj, do të brënda vijave, kje Slishani. Edhe në të pejsh të shumë i avancuar. Shumë dhe njerë mundësi në kundër sulmit. Ishte pozicioni. Gjiste si Petro Kaj, e shojë pësi fjenë për të bëllur sulmues i kundër shtarë, nësa eksperiencë. Getsi. Nuk gjena pësira.
Hasaj. Klab sa Hasaj, numër 99. Kapiteni Mziu, shkarkon sërish në qendër të mbrojtjes. Kjo është Andri Xhafa. Depe ka rikuperuar mjaft mirë një top, mundësia kundër sulmit. Rabosta është drejt zonës, nuk arrin të marrë të top, mundësia vion, por që në edhe një tjetër. Sokol Mziu që heq tentativën dhe mundësia në goditjes për Sajt Gjithane. Hasaj. Henry Marku dronë kretë si shloj. Kjo gjëndët kapiteni Mziu. Getsi avanco për para, mjaft mirë, ma të mundësi. Del nga krau i majtë, skuadra i korabit. Erti Gensheu provon ma të vertikalizim dhe qëndrës. Blokohet nga lutarët të vorës. Sënuajt prenga, shumë i forta i topë. Thot ishte një mundësi e mirë kundër sulmi. Vonë me këtë finte, Avdiu, Hasaj shkakton falma të takt të ngritur. Fatmirësisht nuk ka kontakt me kundërshtarin, por konsiderohet e rrezikshme. Ka një flamur lartë, ka pasur një pozicion i ashtloje, për këtë arsye nuk dhena i aksion i vorës. Sina. Henry Marku. Ndronë lojë dhe Getsi në anën tjetër. Avancon vetë Getsi, ruan topin, por më pas e ndëryre e gabuar e Jakupit ndalojën. Henry Marku, Sina, sare më janë të dyja skuadrat në gjysmë fushën e vorës. Gjithsesi vendoset mirë në fushën e lojës skuadra vorake për të mos lejuar hapësira për korabin. Topi gjatë, nuk vlen në pozicion jashtëloje edhe njërë tjetër. Taulant Marku. Po provojnë të luajnë me topat gjatë tek skuadra korabit si mënyrë të vetme për të nxjerrë në pozicione sulmuese si Çeman, ashtu edhe Taulant Markun me topa pas shpinës së mbrojtjes së vorës. Meta avancon mirë nga krau i majtë i shpejtë. Është Meta, krosson drejt qendrës, transvers edhe një tjetër, ka qenë një goditje drejt portës. Çfarë tentative, të gjithë presin krosimin. Edhe një tjetër, transversa. Ndal topin. Pas raboshtës në minutën e tretë, është edhe Meta që i afrohet shumë pranë golit. Prenga. Jakupi. Shani. Tre shtatë lartë në qendrë të mbrojtjes ka vendosur trajneri Endri Zjarri për të neutralizuar edhe forcën goditëse serbëket lojës në ajer që ka skuadra e korabit. Edhe në takimin e fundit lëndeshje ndaj Lushnjës, njëti rështim ishte 3-4.
1-2. Hasaj merë kohë për të kryer këtë rivënje me duar, pret pozicionimin e shokëve të skuadrës. Pedro Gaja avancon vetë me topin, qendërmbrojtësi ka pësuar këtë faull. Shkaktuar nga Eftokin Sheu. Rabosta bën mirë spondën, tentohet edhe njërë tjetër prenga saktësisht në kraunë e majt. Meta i vjen në ndihmë Godet Prenga, qendrore, pret me lehtësi Arnold Gjirani. Është më konkrete skuadra e Vorës. Arrin, le të themi, të finalizoj më së miri aksionet që krijon. Mziu. Kjo diagonale në kraun e majtë e sakt për Getsin, e mbanë bënda vijave kuvizuese, jep mundësin skuadrës për dalë për para. Edhe njerë Getsi. Krosimi drejt zonës i fort është, shkun rezikshëm, drejt shtyllës i dytë. Me gjitha të ndoj që i deri në fund, 19 vjeqari arë bërgjata, për mos të juar asë një surpriz, shojmë si shkona i topë. Treneri Kumbarqe duke di menduar në këtë fillim takimi. Prenga, ndronë loj, saktësisht gjenë TP në kraun tjetër. Rabosta, TP, edhe një Rabosta, lyret zonës, krosimi, dhe shtuës dytë është meta. Në të krykoj e pësirën, krosimin e bënë, ka dalë, Masmiri, Arnold Gjirani. Të të shkonde edhe një herë të Rabosta, a i top, atë trajektore e pati, por nuk mund lejoj, a mulli në zonën e ti, ka ndërryrë me një herë Gjirani. TP ka nevoj për ndimën e stafit mjekësor. Ky është momenti ku me sa duket ka ndjenjë një shqetësim. Duket se fatmirësisht është një problem i vogël. Këto bi gjatë. Rivënim e duar që i takon Vorës në TP, në kryen shpet Avdiu. Jakupi edhe njerë, fëton në TP në kraun e djaft. Meta. Pedro Gajo. E gjitha pas linjës topit që ndronë skuadra e Korabit.
Skuadrën gjeshur, së në mos të mesin e fushës, Prenga. Drituat zonës, në i forcë që duhet, a i top për Raboshtën. Ndo shtatë apsirë që bërë, a televizit që bërë, Raboshtë ishte sigurisht për t'i hapur mundësin e goditjes Prengës. Nuk arritën të kuptoheshin mes tyre. Shohet edhe nga gjestet që bën Raboshta me Prengën. I bën me shenjë që të duhet bën televizion rrotulluese drejt qendrës vet Prenga për të goditur më pas me të djathën. Getsi. Mziu. Kren topin Hasaj, në kraun e tjath. Sina. Thën pas të këportjeri Qyrani. Shohem bën pressing me tre lojtarë. Skuadra e Vorës. Shkëthyre dhe Taunland. Marku për t'jardur në ndim Qyranit për t'u e durat e top. Edhe njerë portjeri. Tani më provon të shkarkoj për para, por Shani shkakton të faul. Në të ndërryrje në dëmë të kundështarit. Rëdullohet mirë, Imami hyllë dhe top, Avdiu. Me ta këthen pas të Imami, edhe njërë Argel Avdiu, Pedro Gajo. Për njëzë që qka nga fillimi me Imamin, me ta. Prenga, me rapsiren me qendra Prenga, shkarkon të djathën, toka zi e letë shkon. Për portierin, Avernol Gjurani. Imami, Ulmira të top, Pedro Gajo. Në shqecimin e Marko Van Basten Qemës. Meta, i ka apsire nga krau i majt. Janë Raboshta për të bërë spondin. Edhe njërë Meta. Prenga. Mjaftohet me atër i vëni me duar. Raboshta nuk arrin të bëjet të finte. Në gjithë të Prenga ka topin. Provon të ndroj lojën. Tek në tepe. Shani. Pedro Gajo. Meta. Prenga. Avdiu, mjaft mira i koridor për të njërët zonës, më pas blokohet tentativa për qërbyre për Raboshtën, mjaft mira këto kombinime, ka sërish goditje nga këndi. Shtatë lartë dhe gjithë drejt zonës, ndërko që me ta do të shkoj për të krosuar. Dalë dhe tyrat nga stafet teknikët dhe dy skuadrave. Një nënkrosimi dhe rështës dy të ergojt për një moment topi. Jo finte e Pedro Gajos nuk shfrizohet edhe njërë pastrohet zona nga ljutarët e Korabit në TP. E ruan
Tëri vëni me duar. Shkoj gjithsesi Marko Van Basten Çema. Avdiu. Imami. Meta. Rabošta. Prenga. Edhe njëherë Rabošta. Prenga avancon, ka lejuar avantazhin arbitri për të tentativë. Rabošta ka marr topin, kjo finte. Kthehet topi drejt qendrës. Prenga realizon. Shbllokon sfidën. Fatmir Prenga, goli 11 të sezon. Minuta 27 zhbllokohet ky takim. Plani i parë për trajnerin Endri Zjarri. Fantastik Jasmin Rabošta me veprimet e tij në zonë. Ja dhe trajneri Gumbarçe. Vetëm pak çaste më parë, po këshillon të skuadrën e tij që duhet lëvizë gjitha në blok. Do të ketë kujdes. E me njëherë shohim çfarë topi rëmben Jasmin Rabošta. Prenga vjen nga pas Tokazi. Mund bëj asgjë. Avenol Qyrani. I 11 gol për 22 vjeçarin. Shpërndarje shumë e mirë e goleve tek skuadra e Vorës. Rabošta kryeson me 14, Prenga 11, është Çardaku, autor i 9 golave. E më të ndjekin Gjabrahime me 4 realizime, Shani 3, Tafa 2 dhe me nga 1 gol të shënuar janë salutarë. Ismaili, Romero, Ntepe, Sefa, Tabaku, Vrapi e Avdiu. Edhe njerë, mundësia për Vorakët. Prenga, krau i majtës bret. Blokohet, mjaftë mirë. Mziu, fiton. Edhe rivëri me duar dhe mundësinë për të dalë për pare skuadra e tij. Trend 10 lëtar, kanë qënuar të pak të një gol të kë skuadra e Vorës. Do të këshilohet Geci. Kjo është era e fundit, i bënë me shenjë arbitri. Shkon edhe njërë tjetër Meta për të krosuar. Vjen krosimi, ergohet ai top. Gjithë mbetet në sulm skuadra e Vorës. Imami nuk gjen hapësirë, kthen topin pas tek TP. Akoma mbrapa portieri Jata, i cili shkelmon fort në një zonë ku Hasaj provon të shërbejë Henri Markun. Gjithë Rabošta e ka TP. Rabošta kombinimet mira mes të dyve për dalë nga ajo zonë. Keci mbyll mjaft mirë inkursion të Sajdi Thanës. 30 minuta lojë, Vora 1, Kurabi 0. Zhbllokohet në minutën e 27 kjo sfidë me atë gol të realizuar nga Prenga. Kombinime të mira me Rabošten. Tokazi në qendër. Realizimi i 22 vjeçarit që gjen golin e 11 këtë sezon në kategorinë e parë.
duke ndjekur shokun e skuadrës Jasmin Raboshtën, cili kërëson me 14 realizime. Është një garë interesante edhe sa i përket krye gola shënuesit kategorisë së parë, ndërko që Bedri Greca, sunmuesi Elbasanit, është në krye të kësaj liste me 15 realizime. I Todor Raboshta ndjekin me vetëm nga një gol, më pak si sunmuesi Vorës, ashtu edhe ai i Luzit. E kësaj liste i shtohen edhe Prenga 11, Treni 11 e David Kaplani me 10 gola. Më i fortë që duhet ai top për në TP. Nuk u kombinua se që duhet me Sajt Bithana në plan të parë këj fundit. Geci Ziu edhe njerë se Gersio Geci topi këthyre pas qëndrone gjitha pas linjës topit tani ma skuadra e Vorës sigurisht avantajji e jep këtë mundësi Henry Marku duan mes linjave provon me këtë pasim pari du të shërbesi që duhet që kënë skuadrës shumë i fort për Hasaj në i top si e mirë vion në këtë tentativ e Vorës krosimi i fort është por si meta e Prenga e janë aty Avdiu në red zonës Prenga tobe këtër pas Jakupi provon të tjathën Jakupi rezik shumë shkon pak në bitrau në portës merë duar drogidjet jo vetë në publikut por edhe të shokve të skuadrës për edhe tentativ Plani pare dhe për dyshen e ndrizjarë e istihidi. Taurant Marku, brenda zonës, të shojmë. Nuk e ka hapsiren, nuk e në vizën e shokve të skuadrës. Blokohet nga imami, mjaftë mirë, ajo tentativ, vjen edhe goditja e parë nga këndi për skuadrën e Korabit. E luajnë shkur topin, lojtarët e Korabit, me shpejtësi. Mziu, krosimi me të majtë, ndrejtësituës dytë, shumë më i fortë se gjduhej. Provoj Andri Gjafa me gjitha të nuk mundet i edhe do trajtore në durë adi topi Avdiu këtë topi pas të Kshani Raboshta Raboshta
Meta shërbet në kraun e majtë, që farë apsire ka Meta. Krosimit e qëndras, mbetë dhe dy topi, por neutralizon gjithçka. Portieri Avernol Qyrani, kapitenim Ziu, provon të luen me të top gjatë, gjej saktësisht sheu në kraun e majtë. Nuk filtron e to për Taulant Markun, qëfar ideje pas shpinës mbrojtjes e vorës, e cila ka vendosur shumë lartë linjen e fundit të mbrojtjes sot. Prenga. Avdiu. Në tepe, i lirës në kraun e djath. Nuk e kontrolos ishtë duhet topin, por e ka ende në zotërim Raboshta. Edhe njërë shërben në tepe. Krosimi, ka dhejt topi jashtë, të arbitri. Ka një flamur lartë për parën se a i top të shkonte në rjetë. Gjithse si Duart Rokitje nga divozëria e pranishme për paraqitjen e skuadrës, për këto aksione dhe për këto kombinime mjaft mira. Sa keq një gol i tillë, nuk ka vlerë. Sepse vetëm pak çaste më parë ishte ngritur flamuri nga arbitri anësor. Qenier, topi Raboshtës për në tepe. Që këtu vjen, e flamur lartë përshoj. Ullja e topit dhe goditje për të ardhur keq që bëhen me një lojt lëng të ndaluar. Në gjithë janë lojtarë me shumë cilësinë të dyja këto skuadra. Si Korabi që edhe sezonin e shkuar arriti të jetë tonin në kësaj kategorie, duke shkuar deri në finale të fazës play-off, por nuk e doli për balë Arsenit, të siguron të ngjitje në elit. Gjithashtu edhe Vora, një ekipi mirë organizuar, një skuadrë ndërtuar mirë, dhe një skuadrë me lojtarë cilësor. Kartoni verdhë për Getsin. Ansori i majtë e konsumoj pak qaste më parë ultimatumin apo mundësine faljes, nëse mund të themi këshu nga arbitri. Kjo loj me duar. Nuk rezikon 22 veçari, por do të rezikoj pas këti takimi, sepse bëhet me 7 kartonet verdë. Dhe një tjetër do t'i kushton të pezullimin në ndeshjen pasardhëse. Qojmë prengat e këtopi. Këthen pas të këmeta. Imami edhe njerë Meta Kroson. Ergojë topi nga mbrojtësit e Korabit. Kapitën Imziu. Henry Marku gjenë Ertogen Sheun. Krosimi për Qeman, me gjithë të shmëj shpejde i sakt në trajtore në topit 19 vjeçari. Arber Gjata. Imami luan shpejt me topin, avancone, shfrydzon gjitha psiren që ka. Ndështëta mund ishte mëj sakt e i pasim për Raboshtën, me gjithë të vjetë në shërbime në nëzotrim. Sulmuesi, të viktuar dretë qëndrës. Edhe një, Raboshta. Avdiu. Të viktuar pas Meta. Administron Vora. Gaboni Mami. Në që këndër Sulmit është për Korabin. Qema. Mjaftë mirë Mziu. Kënë shërbeta Ullant Markun, Pedro Gajo e merë për para, mes dy Sulmuesi sharin dalë nga e zonë, mi gjithë dhe Mziu e ka brënda zonës, vjën Sulmi i Korabit, krosimi i drejtues dytë, goditja, e letë është, nga Ertogen Sheu, pas një problem për Arber Jatën. Qfarë kombinime, që përshojmë, arriti i vetëm Pedro Gajo, ta zgjidhe të situatë. Nështë të unë situa, dhe si shehu.
sepse ndoshta do duhet ishte bërë një marrje mirë topit e përgatitur me më tepër potencë. Nisë e 42 minutë. Depe vjen krosimi i fort, shkon te vijës fundore, jo, e kanë bajtur brenda lojës. Lojtarët e Korabit kanë pretenduar që ka kaluar topi te vijës fundore, megjithatë më sa duket nuk ka qenë në till, paktën iluzioni ishte i till që topi kaloi vijën. Byris Kastrioti 1-0, Vora Korabi 1-0, 0-0 Flamurtarja Polonia, 0-1 Luzi Bureli. Mësia për Korabin, topi në qendër, goditja, shkon jashtë, e let, në tepe, ishte aty gjithsesi, por edhe një rrezikshëm skuadra amike. Zero me 2 Tomori Besa. Këto e rezultatet e deri tanishme. Në kështë si që thash, do të keni mundësi në MCN 24 në orë 19:00, do të ndishtë edhe super sfidën me Elbasanit dhe Lushnjës, nërkoj që paralelisht në MCN televizion Flamurtarja Polonia, edhe ajo një sfidë e zonës playoff, nëse mund të themi kështu, duke marrë në konsiderat distancën që ka krijuar Sibylis, ashtu edhe Elbasani. Rabosta nuk arrin të kuptohet me prengën, ajo finte e Raboshtës që ishte fiks për të nxjerrë edhe një herë në pozicion goditës prengën. Avdiu, mundësia goditjes, Avdiu blokohet. Çfarë trajektore do të kishte ai top? Ka një faull dhe mundësi për dalë përpara për skuadrën e Korabit. Gaj Majta, sulmi i miqve. Qema është në qendër. Vjen pasimi, por Argel Avdiu në pozicion, lërgon topin, e pastron zonën. Jakupi, mjaft mirë. Por është i vetëm në atë zonë, Rabosht është shumë larkë për të shërbyar, këthen pas të këtë pe për të organizuar loja. Ndryshohet kraut, tani më me metë në kraut në majtë. Imami. Jakupi. Keslin Shani. Avancon me topin. Në tepe, vjen nga krau i djathë. Dhe njërë mundësia për Vorën. Shkelur topin. Në tepe, Rabosta. Nuk arrin t'i abdëritimin e dur ati topi. Shkon jashtë tentativa e ti. Jasmin Rabosta. Topi dhën nga në tepe. Goditi me një herë Rabosta. Vetëm një minutë shtes. Provohet këto pi gjatë për Hasajn. E merë mirë me kokë Hasajn në zonë. Ka dalë mjaftë mirë Arbëria ta. Nuk pati mundësi në mbrojtësi i djathë të godiste. Pedro Gajo. Jakupi. Kombinimi mirë, Thana, këthen topin drejt qendrës, drejt shtyllës dytë.
mbyllet mjaft mirë nga Klaus Hasaj, ai top mund të bëj shumë i rrezikshëm prenga. Kaq mjafton për pjesën e parë. Vora 1, Korabi 0. Vendosai gol i shënuar në minutën e 27 nga prenga. Disi më konkrete, më e pastër dhe më e qartë në atë që kërkon të bëjë skuadra e Vorës në këtë ndeshje. Ka arritur godasë edhe dy herë transversën si me Raboshtën. Ashtu edhe me Metën në fillim të këtij takimi në minutën e 3:15. Nga ana tjetër Korabi ka bërë pak, le të themi, për të kërkuar golin e barazimit. Megjithatë, linja e regjisë Tiranës dhe rikthehemi pas pak me fraksionin e dytë të lojës. Mos u largoni.